Kuvendi ka mbyllur punimet për vitin 2013 me një seans që pati akuza dhe replika mes palve për bugjetin dhe paketën e re fiskale. Në seancën e dytë ku u diskutua nën për nën bugjeti dhe paketa fiskale, u rrëzuan amendamentet e demokratëve, të shoqëruara me debate të forta në sallën e parlamentit. Në emër të majorancës, kryeministri Edi Rama kritikoi opozitën për qëndrimin që po mban në parlament, duke i kujtuar edhe një herë se ata janë përgjegjësit e kësaj situate të rënduar ekonomike. Ju flisni sikur ne jemi në fund katërvjeçarit, po flisni edhe sikur ju 100 ditë përpara nuk ishit në qeveri, po keni 8 vjet në opozitë. Ju flisni sikur borxhet që keni lënë nuk janë tuaj. Ju flisni sikur detyrimi për të përballur me këto borxhe nuk ka lidhje me ju. Dhe çfarë kërkoni ju që të bëjmë ne në 100 ditë për legalizimet kur në 8 vjet juve keni bërë një 4 ur. Ndërsa për deputetin demokrat Sali Berisha ky buxhet dhe paketa e re fiskale do të zhysin vendin në një krizë të thellë ekonomike. Berisha gjithashtu u shprehi gatshëm për të votuar amendamentet e LSI-s, ndërsa në lidhje me propozimet e LSI-s, ku në qendër është mosrritja e tatimit të fitimit ndaj biznesit fason, kryetari i grupit parlamentar të kësaj force politike Petrit Vasili tha se do të ketë një trajtim specifik që do publikohet vitin që vjen. Shoh se ju sot vendosni për të marrë një pension pensionistit që si mjafton kërkuna i që merë në vit. Për t'i marrë rrogtarit ullët një rrog të tërë në vit. Për t'i marrë ati një ndim ekonomike, një ndim ekonomike në vit. Qeveria gjithashtu dha gjithë garancitë e saj për një impenjim të plot dhe për një trajtim të një pakete integrale të çështjes së biznesit fason, pakete cila do të përgatitet mbas një konsultimi të vazhdueshëm intensiv me përfaqësues të biznesit për shqyrtuar problematikat në mënyrë specifike që fillojnë jo vetëm nga barra fiskale, por elemente të tjera që kanë subvencione për çështje të tjera, lehtësira të karakterit infrastrukturor, sikurse edhe lehtësira të procedurave administrative, të cilat e bëjnë përfundimisht që trajtimi i tij të jetë një trajtim i plot. Në përfundim të seancës ishte edhe kryetari i parlamentit Ilir Meta, që dha dhe një urim për gjithë shqiptarët. Së fundi, për këtë nuk ka nevojë për votim, gëzuar gjithë vitin e ri në mënyrë të veçantë opozitës dhe sa më shumë paqe, mirësi, dashuri, solidaritet këtu në sallën e parlamentit dhe midis gjithë shqiptarëve. Gëzuar gjithë.